Ky është 17 vjeçari Rei Qilimi. Prej 11 vitesh luan futboll dhe sot i është drejtuar fushës për të luajtur vetëm me një qëllim, të zgjidhet si talent nga Akademitë Italiane të Futbollit. Kam marrë këtu për zgjedhjen e talenteve. Jam me FC Termin dhe kam nisur futbollin që nga mosha 7 vjeçare, domethënë 11 vjet kam që praktikoj futbollin. Luajmë me sushor qendre, po përshtatem shumë mirë në pozicionet e tjera të mes fushës. Dhe kam shumë shpresa sepse kam besim në aftësitë e mia. Drejtuesit e dy akademive sportive Atalanta dhe Sampdoria në Itali kanë ardhur në Shqipëri për të përzgjedhur talente në futboll për grup moshat 96-2003. Kreu i Akademisë Atalanta Vito Valenzano shpreh se kjo vizitë në Shqipëri do të forcojë bashkëpunimin mes dy vendeve. Ne kemi ardhur këtu për të përzgjedhur talentet në futboll. Jemi në hapat e para të bashkëpunimit, do të shihet në të ardhmen se si do të shkojë ky bashkëpunim. Pasi të kemi kryer këtë seleksionim, do të kemi edhe ftesë të tjera. Pritshmëria është të evidentojmë ndonjë lojtar në varësi të grup moshave të ndryshme për ta prezantuar në futbollin profesionist italian. Dy drejtorët e akademive sportive vinë për herë të parë në Shqipëri për përzgjedhjen e talenteve dhe pritet që pas seleksionimit, këto talente do të përvozohen në skuadrat italiane të futbollit.